Aren shpërthimesh dhe djegje automjeteve është këty e qyteti bregdetari Vlorës Gjatnatës. Një shpërthime eksplozivi ka ndodhur Gjatnatës natës e djelë në lagje një maj në qytetin e Vlorës. Report të vëmëson se lënda eksplozive i është vendosur një mjeti i cili është në pronsit e një biznesmenit një të ndërtimit. Lënda shpërthyese ka hedhur në erë makinën tipa Audi që shtatë, e cila ndodhe e parkuar në oborin e shtëpisë të shtetasit, Zinhin Sheo, 38 vjeqë, i cili është me origin nga Gjirokastra, por që prej disa vite shjeton në lajgjë nëmër një të vlorës dërko nga shpërthimi janë dëmtuar dhe dy mjetet të tjera, të cilat ishin të parkuara afer me makinën që i vendosur eksplozivi. Si pas dëshmisë të dhe, dhe në polici, Zin Sheu ka thënë se nuk ka konflikt me njeri dhe nuk e di shkaku në vendosis e eksplozivit, dërko një tjetër makinë shkrumbuar nga flakat po gjatë natës kaluar. Gjarja ka ndodhë në fshatin Bishan të qytetit bregdetar dhe dyshojët e qëllinshme, ndërsa mjeti ishte pronsi të shtetasit, Admir Malaj, i cili ishte këthyrë nga Italia të redit më parë. Fotografi dhe servirur nga report të dhe tregoj se si mjeti tipa Audi A7 është djegur totalisht. Edhe pronari i mjeti tipa Audi A7, Admir Malaj, ka deklaruar se nuk ka si konflikt të hapur me ndonjë njeri, me gjitha të grupi e timor është duke ndjekur kur për të gjedu shkakur e ndyngjarjeve, një dynjarjeve, dërko që gjatë këtyre 10 ditëve janë shënuar disa raset të djegjeve të makinave në qytetin e Vlorës. Deri tani nga policia, ende nuk është buluar në asë një raset cilat kanë qenë arsyet e njarjeve të cilat tashme janë të zakoshme në qytetin bregdetar.